Jo, përshëndetje shqipe, mirë se erdhët në lojë për game, mirë se erdhët në lojë, se e di se keni po te Hamza aty në YouTube e Buzune. Shkoni bëni kanalin e Hamzës e Buzune, ka bëni një subscribe edhe like video të tina, edhe Florian ja bëni subscribe në YouTube, është Florian Krasniqi e ka, edhe ja bëni video like. Kur doni me bë video, vim unë e vllovi jam Florian edhe thirrëm Hamzën, shokin ton. Edhe shqipe, se dojna me luj këtë loj, me lujt vish vet, tash nuk jam as me Florianin, as me Hamzën. Tash muj me mujt edhe vet, edhe pata dytë, muj me mujt edhe vet. Që kjo atje nelt ku hip. A, budall, budall. Po nejse, haj se. O, që mos të gjujmë, ore. Hej! Inshallah s'na myt kësh, se hupin tash jena me runën e dytë. O, a, do të më nxjerr mapin, që? Do të më hiq të, deploy, që s'u ka bën marrë? Es more? A që henëm njerë se u do me qitë mapën. Edhe qëre, o, shkoj për dorë dhe që kë. Ha? E bravo ma. Oh, yes, se kena myt. Qëre dhe njerë që ati ko ka hipa. Ah, shka jeshte te, ah. Që na vravi shqipe. Na vravi shqipe. Qëre dhe njerë që të kuka. O, me shpat kuka. Qysh më ka koll me shpat? Qysh me shpat me koll? S'kom një kur më koll me shpat, po hajt, pe ja falim. Ja më ja falja kur. Që ku gjuhet? Që më sa shpejt nuk ka mi të shqipe. A, që kë djali ku ka ma i zëshme. Edhe që kë snipe shqipe që shumë i keq. Po du me mor një snipe tjetër, po s'po muj me mor. Po që qa me ba? Tjetër po me shpat, tjetri shpat, tjetri altije, tjetri altunate, po unë s'di se s'po di mi mor shqipe. Nëse do me ja bon apet një kësi që s'është në pjesë, më kallëzoni një koment, okej? Edhe bëma një subscribe edhe like. Inshallah ka që atë diçka, oh, me vravën. Nuk e di, katër na jena shqipe. Na jena katër. Po, të me bo, sa pak jena. Qysh të morë shqipe, po një fluturën shqipe, po një rrethe rrethe në tito. Të mërkuaj atë. A, pat my ty se lo, a, qka e ti, a, ti qka je. Nëse, inshallah, e kem viqit rrugën, se tjetër që s'muj me lujt, s'muj ma me lujt. Edhe shqipe viqit loj, edhe s'muj me lujt shqipe se kam edhe unë do punë. Jo punë, po, s'po du me lujt, du me lujt viqit loj edhe s'muj ma shumë se do me këshyr pak TikTok e qisi sen, du me këshyr se s'po di e çka me bo, a, vallahi një sen. S'ki qa bën, thash hajt luj pak se s'ka qa bën jeta qështu është. Rrethe rreth që që një që njoni, ik, ik, ik qëma, ik që, u, e ka kall pasha zotin, e ka kall shqipe pasha zotin, po. Inshallah e marrë edhe në qatë shpat se, edhe inshallah shqipe morim që të shpat se, me qëtë snipe, as delin s'mej me vra. Që ky me shpat, qaj me shpat, qaj me shpat shqipe, ai qon, një qon, na qon krejtve qaj. Edhe shqipe, apo ju pëlqen që këtë sëret se kom qitë në profil në YouTube. Shumë fort më ka maru Hamza. Njerëz më ka kallzu që më maru, ka thonë mos i kallzoj kukrujna, nuk më mirë kallzu kërkuj se ajo është vic kërkuj vallahi si kum kallzu as Florianit as kërkuj, vic Hamza mu ka mësu. Se thësha qysh pe bën, bre qysh pe bën, tash po ja shkruj gjithë ku jemnat. Edhe inshallah kryet që kjo lojë se s'po muj me lujt ma. Ish në telefon për rri hiq. Ish në telefon personale me këtë telefon. O, qërë dikush po nduket tipi nalt. Ha? Që, këmë shpat? Që, a pa shipi që na vro, që jam koll? A pa shipi s'po i fort është. S'mundet kërkush me vra. Nashta naj kush mundet. O, nxerr altin, o. Nxerr altin se. Jo, altin po snajpin, se u blloku interneti qëtash. Qënë edhe këna vrojti me snipe. Edhe shqipe, nëse ju ka pëlqy, bëma një like, subscribe edhe share. Ju dua shumë, bye bye. Ju dua shumë, bye bye.